Ndryshimi stinëve kërkon shumë harmoni mes trupit dhe ushqyerjes. Trupi duhet të përshtatet me ndryshimet e motit, temperaturën, erën dhe të ftohtin. Me ardhjen e vjeshtës, era bëhet më e fortë. Ekspertët e mjekësisë popullore besojnë se era ka fuqinë të sjellë shumë sëmundje nëse trupi nuk është i mbrojtur. Pjesa më e brishtë e trupit që prirë të preket nga sëmundjet është qafa, shpina dhe kraharori. Për ta bërë këtë kapërcim nga ditët e nxehta në ato të freskëta e të turbullta, njeriu mund të shfrytëzojë ushqimet e mposhtme, të cilat ofrojnë energji dhe mbrojtje. Lëngu i kockave. Ky lëng është shumë i pasur me ushqyes, proteina, minerale dhe aminoacide. Ai përmirëson tretjen, imunitetin, gjumin, energjinë dhe i jep lëkurës më shumë kolagjen. Xhenxhefili ngroh dhe i qetëson stomakun duke e lehtësuar tretjen. Ai ndihmon në nxjerrjen e toksinave nëpërmjet sekrecioneve dhe lufton inflamacionin e dëmtimet në mëlçi. Mjalti ushqen dhe mbron mushkërit dhe shpërbën sekrecionet. Ai zbut fytin dhe kollën. Dardhat janë një frutë që nuk duhet të mungojnë në regjimin ushqimor të këtij ndryshimi stinor. Ato zbusin dhe mbrojnë mushkërit. Kanella, kjo erëz fantastike lufton të ftohurën dhe dhimbjet e saj. Ajo përmban plot antioksidant që luftojnë inflamacionin dhe mbrojnë zemrën. Studimet shkencore tregojnë se vitamina D është shumë e rëndësishme për një imunitet të fortë. Përveç ekspozimit në diell, atë mund ta merrni nëpërmjet suplementeve me rekomandimin e mjekut.